E, bëni një kokë diku, kokën e në një kafshë që ju pëlqen, për shumë sigur e ka fut në tablo. Po, këtu në cep, sigur ka yksu. Po, e, pejzajji i... Hadë ndimoj që ta bëjë lopë në amë. Hadë. Këtë e kam parë live në Londë. Në duqë? Ma si ta bëjmë lopën? Ha, bëjë këtë e. Qine, në kësaj dojë lopën, dhe ta të bëjë. Mos pysh, mos pysh, mos pysh, mos pysh. Po zdo bëjdo, kokën që ka që bëjdo. Kokën bra. Fantazma atë është. Po ju jo. Ua. Këtë e në Nightwish. Ka hundën e madhe. Nuk ma. Darët. E, kemi një goma. Sa do pia në që darë. Ka pia. Ka një bëjtë. Jëtër një. Thank you. Jepi plako. Hajde. Se na pije. Originale të lëmë që deshë ti. Ti jam marrë në Flori, s'ka problem. Pije. A se mbarova aty. Atë po. Çfarë idea, çfarë? So subject është firma. Po. Gjithka është firma, si jo. Domos është mirë pejzazhe. Mund të jetë një pulë që pëlqen ti shumë ose gomarin. Shumë kurioze. Ose një objekt. Çfarë do ti? Çfarë do ti është? Shumë kurioze. Nëse i le të bëj. Po shumë unë nuk të mendoj sa më si si origin për të janë. Do, qa? Origin për të janë. Po? Më këtë duhet gjusha, gjusha. Më këtë duhet gjdo herë që shkoshim për shatë. Se shmë jetë. Më këtë duhet familja, më këtë duhet... Qa do të bëshme gjitha këtë? Qa? Qa? Qa që lidhët? Se ka vura dhe le nama atë mikrofon, vura njerë mirë dhe mos e iqë. Robert, si në gjerim gjyrë në kafen? Urdo? Kafen, si në gjerim. Dhe me kafe. Kafe, po, shumë burë njerë, që këtë verdhën aty me pak të kushe, ose edhe okra që këtë aty është kafe pak asumë. Dhe është pak të shumë. Ose edhe këtë përzje pak me të zezë, si masëm, se kjo është shumë si e... E zezë në përgjithësi, po ta përsh me të kushe bëhet kafe, po shumë e thellë, nuk e di çka niveli kafe do. Kafe si drurit. Kur shofte tu nuk e bëdot. Se bëndë. Si kur shifte kjo përshu kjo është okër fare. E kejit gatshme. Nuk i ti që alloj druri do ti. Dru këshu, në hugardi. Një në hugardi është qikë si pisët, qikë si me grime, që gjonë është. Qa më në me bëndë? Se në formi... Taj, në princip, kur bërë një piktur si kjo që bëbëdë ti që nuk ka lidhe me realitetin, pa. As me perspektive në zhjo, nuk regulon, nuk respekton as i regulore, mos shko me ngjyrat se e rrëzon, po. Një më të vësh durë ngjyrë rozë, me rrëzë. Si të ke shëti, që ndo ke estetika, se kjo është baza. Se po kërë ke bërë lukën e të? Më bërë rabet, se bërë vetë. Më disha më burur që e bërë vetë, po. Më këshëm buku. Renis në plevit. Renë ose... Je bulgari për bukturën që më bukë. Je duke në shkujtë... Ja ma e kam vese nga që jam bërë merak që jam. Ka vjedhë. Okay. Vazhdoj programin një dashur e gara se na knakim ato muzikë. Kjo muzika sot. Të gjithë po e shiojmë, që që fut qa dush vetëm tjetë që e qetë. Ku je aty ti, ma të kemi? Ke pjesa kjo? Jam brata. Ke kotesi. Do bësë ca reja aty ti, dhe dhe. Po s'kemi shumë gjyra bërë që janë, s'kemi ka gjyra. Për fito pak shumë e grit. Me shumë shumë likide. Likide se s'kemi barë. Do i hapë shumë atë, po. Ndër të vide shumë. Bëjmë këshu mi, su moja me driti të lapsin, me gisht. E jo, për të punoj shumë e ngjyrat. Në, okej. Kemi një dizavantaj të gjithë, nuk është pari vëjtë që s'kemi shumë gjyra, s'kemi bazikën për shumë që me bardhe. Ajo që shpesoj. Që
Kështu që po ti më ashtu parasysh, pra bllo që po bën janë shumë mirë, se ka pas edhe kështu do të probleme mjetës të munguara. Hajde ga, hajde, që ti dashuruar romantik. Muzika për bardhe është. La fille en rose. Me dit Piaf. Një gjë është sigurt që në këtë episod të femës, njerëzit kanë qenë me ndjeshmëri artistike. Shumë ba, mos shko dhe në fumë. Në për qëtë që i dalën të, që shko dhe në. Ku ka penela, munges për penela, se pe ka shumë? Ka këtu. Me gjë këtu ka, po marrë dhe, edhe një ta qërën dhe. Këtu pas ka shumë, mjë se marrë nga këtu.